periudhës karnavaleve, maskat veneciane që prodhohen nga Venisart në Shkodër mund të gjesh në shumë vende të botës, duke filluar qysh nga Australia e duke përfunduar deri në Angli. Në rreth 40-45 vende kemi klientë që i furnizojmë. Maskat e prodhuara nga Venisarti janë ne, siç thash më parë, i trajtojmë si objekte arti. Dhe aty ka shumë punë, ka shumë dashuri duke filluar qysh nga momenti i krijimit të maskës deri në përfundimin e saj. Kjo e bën atë të veçantë, kjo e bën atë të ngrohtë, e bën një produkt i cili shifet dhe mbahet me dashuri. Maskat e fundit që kemi realizu janë motivet e Gustav Klimtit, por ne fusim dhe motivet tona që na pëlqejnë, që na vinë për më shpejta, më të bukurat.